Kurora mbretërisë Francës sapo u vjedh. Në mëngjesin e 19 tetorit, 4 burra të maskuar, të veshur me jelek ndërtimi e rroba pune, u afruan te Muzeu Louvre, i cili sapo kishte hap dyert për vizitorët. Nga ana e lumit, Seine, rreth orës 9:30 të mëngjesit, këta u afruan me një tip Vinci mobil si ata që përdoren për punë, te shtylla e tensionit. U afruan në pjesën ku ndodhet Galeria Apollon, ku ndodhen bizhuteritë e kurorës. Atëherë ngritën Vincin drejt dritares. Askush nuk dyshoi asgjë. Atëherë me ca mjete elektronike, ata e prejnë xhamin dhe u futën brenda në galeri. Filluan të prejnë kasat e stendave të ekspozitës dhe filluan të merrnin objektet. Ata morën 8 objekte me shumë vlerë, që për Francën vlen më shumë se parja, nga që janë dhe pjesë e identitetit tyne kombëtar. Vlera tyne për të shit në tregun e zi është afërsisht 88 milion euro, sipas deklaratave. E gjithë kjo grabitje zgjati 7 minuta. Këto janë disa nga objektet që u botën. Por gjëja më e famshme që u mor është kurora e perandores Eugenie me 1354 diamante dhe 56 smeralde. Kjo i ra hajdutave nga duart dhe u gjet më vonë në rrugë e dëmtuar. Pasi morën gjithçka, 4 hajdutet dolën nga dritarja e u ulën sërish me vinç dhe u larguan me disa motorskuter anash lumit Seine. Ishte një plan i përsosur që askujt nuk i besohet. Sikur të ishte në skenar filmi. Ta nuk ishin amator, por profesionista që e dinin vendodhjen e çdo kamere, e dinin shikimin e kamerave dhe çdo sekond të reagimit të rojeve. Në vendodhje u gjetën disa doreza, u gjetën disa mjete prerse dhe Vinci që u la aty. Këto nuk janë thjesht bizhuteri. Franca ka vënë në alarm gjithë shtetin dhe Interpolin për kapjen e këtyre personave. Presidenti i Francës tha, ky ishte një sulm ndaj trashëgimisë son kulturore. Kush i donte këto bizhuteri? Realisht, një band e thjesht profesionistësh që bën thjesht për lek, apo e donte dikush tjetër që donte me dërgu një mesazh më të fortë dhe më të thellë. Në një botë ku vlera matet me pare, ndoshta dikush donte me dhënë prova se edhe historia mund të vjedhet. Në 7 minuta vile.